Allah Zogjel nga paralajmëroj që ti largohemi zulumit. Për këtë arsye Allah Zogjel tha se une vetës time e kam dalu, largohen u musliman. Allah Zogjel me një hadith të shenjë ku e përsel për nga meri Allah të Zogjel thot, ja ibadi, o robërit mi, inni harrëm të dhulme ala nefsi, wa gjaalduhu bejnëkum muharrëmen, fela të dhalëmu. Thot o robërit mi, thot une vetës time e kam dalu pa drejtsin, dhe në mesin e juaj e kam bë që tjetë endaluar, thot mos bëni pa drejtsi. Pro besimtari duhet që ta din se në mesin e muslimanve duhet që të bisundon, bisotron dashuria, afërsia, jo urreqa, jo zilia, jo padrejtësia, duhet që të respektojnë ligjet e Allahut. Nëse ne dëshirojmë që të kemi unitet, që të kemi dashuri, që të kemi afërsi, zaten shumica e fitneve të cilat na kanë përfshin, shumica e problemeve të cilat ne shohim nëpër shtëpitë tona, nëpër xhamitë tona, janë gjitha për shkak padrejtësive të cilat janë bën mes neve. Gjitha këto padrejtësi kanë rënë sebeb që neve sot Allah Zogjel të na merr bereqetin, të ndodhin përçarjet, të ndodhin fitnet mes muslimanve, edhe safat e muslimanve të mos i jenë bashkë.